Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithëve shikuesve, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i Ditës dhe ju. Spari si gjithmonë do të jeni me titujt kryesorë të gazetave për ditën e sotme. Jemi dita e shtunë dhe data 10 dhjetor 2018, gjithve ju uroj një fundjavë dhe muaj të mbarë. Do të jemi me shqiptarja.com së parë, shohim gjithçka të pasqyrë në faqen e parë të gazetës shqiptarja.com dhe më pas do të zhvendosemi në të përditshmet e tjera të mbritura në studio. Ishtë për ndjekurit lista e re me 600 trashëgimtarë që kanë gati këstin e tretë. Ministria e Financave mungon vetëm një vërtetim, trashëgimtarët vonesa me dorëzimin e dokumentacionit për të marrë këstet, mund të gjeni në faqe 9 për gjithë ata që janë të interesuar, pra bëhet fjalë për ishtë për ndjekurit dhe një listë të re me 600 trashëgimtarë që kanë gati këstin e tretë. Zbardhet drafti qeveria amnisti për 600 të dënuar në Burgje, ja kush përfiton. Amnistia pritet hyjë në fuqinë janar të 2019-s të përjashtuar të dënuarit për vrasje, korrupsion dhe krime elektorale. Antishpifi akuzat e Rama, 4 padin ndaj Berishës dhe 2 ndaj Bashës. Kryeministri ka depozituar në gjykatën e Tiranës gjatë muajit nëntor 6 padi për shkaktim dëmi nga shpifje e krerëve të opozitës nga Ision Ekonomi, mund të lexoni në faqen 3. Ruajtja e mandateve lëkundet opozita, 3 deputet thyen bojkotin. Disa deputet të PD-LSI kanë nisur të shfaqen në kuvent me mbarimin e afatit 6 mujor që djeg mandatet. Drejtësia e re pas KLP-sh blokohet KLG, Zaganjori mbledh gjyqtarët, kreu gjykatës së lartë thret mbledhjen e gjyqtarëve për votimin anëtarëve të këshillit të lartë gjyqësor. Mbetemi në shqiptarja.com, do të shohim të tjera zhvillime. Masat për kujtimi Kacifas mbi 60 ekstremist me pull të kuqe. Mobilizohen grekët për të 40-at e minoritarit të vrarë nga Renea, organet e rendit po identifikojnë ekstremistët për të mos hyrë në Shqipëri. Mitat Frashëri, ja çfarë thoshte për Esat Pashën, Kolekën, Ypin dhe Vangjelin nga Gron Tufa, mund të lexoni në faqet 10-11. Dhe së fundmi derbi kryeqytetit, Partizani përmbys Tiranën me spektakël dhe mban kryesimin të kush të fitojnë 2-1 ndaj Bardhë Bluve, Rubin Hebaj, heroi Partizanit, hyri si zvendësues dhe shënoi 2 golat, mund të lexoni në faqen 16. Kjo ishte gazeta shqiptarja.com, gjithçka e pasqyruar në numrin e sotëm, ne zhvendosemi tek panorama në këto momente. Si pas kategorive, ligjirit të dënuarit që përfitojnë nga amnistia, zbardhet drafti i drejtësisë për amnistinë të burgosurve, pritet të lirohen 600 të dënuar, kriteret për ulin e viteve të burgut dhe kush përjashtohet mund të gjeni në faqen 9. Hynë në fuqin dalimi importit, çfarë do ndodhë me makinat e prodhuara para vitit 1998? Shifrat e doganave në 5 vjet u importuan 260.000 makina. Rëmë këto momente në suplementin Panorama Plus, burin në kërkim për drogë, ja jeta prallore e ish-misit Suada Sherifi, kapen matë Jonida Vokshi me DJ Sardin. Ronela Hajati dhe Jang Zerka i japin fund lidhjes 3 vjeçare, sherret që solën ndarjen, këto suplemente gjeni nga faqja 13 deri në faqen 21. Kreu gjykatës cakton datën si zgjidhen 6 anëtarët e KLG-s, institucionit të parë të reformës në drejtësi. Protestat shtëpit të Kunaza, Basha e vetëm një zgjidhje anullimi projektit. Në Berat, fëmijët në emigracion vetë vriten prindrit në depresion. Universitetet udhëzimi i ri si do ndahet nga erkesa për pedagogët dhe kërkuesit. Kalojmë tek opinionet e ditës sotme, Mustafa Nano shkruan, legalizime apo shembje dy anët e një medaljeje. Ndërsa nga Gimba që më lezoni, a i njihni Shakespeare-in, dy opinionet ditës sot me gjenin faqin 11 normalisht në brëndësit gazetës Panorama. Ne shvendosëm i tek MAPO në këto momente. Gazetë MAPO vjen në versionin MAPO Weekend, pra është numri ditës sot me por dhe ditës së nesërme, të shtunën dhe të djelen, e kemi në ekran dhe jemi me kryartikullin. Edi Rama, Trumpi, Shqiptarë. A i ka qënë si Trump edhe për para se presidenti Amerikan të dilte në skenë, por gjithmonë e më shumë Edi Rama po ndjekë rrugën e Donald Trump me qëndrimit e ti nacionaliste, fushatën ndaj establishmentit, sulmet ndaj medjas dhe intelektualve,
huazimin e teorisë Deep State dhe përdorimin mjeshtërisht të media sociale në funksion të një qëllimi të caktuar. Mund të gjeni nga fasha 3 deri në fashën 5, edhe foto apo karikatura e ditës së sotme ka të bëjë pra me kryeartikullin Donald Trump dhe Edi Rama, duke mbajtur në dorë një flamur shqiptar pas gjurmëve tuaja. Mbetemi në mapë, po kalojmë në pjesën e poshtme. Reforma në drejtësi nisin të marrin jetë organet e rëndësishme. Kreu gjykatës së lartë Gjezeri Zaganjori thret mbledhjen gjyqtarëve për KLG-n. Këshilli lartë gjyqësor është një nga institucionet e reja që përbëhet nga 11 anëtarë, 6 nga cilët përzgjidhen nga radhët e gjyqtarëve të gjitha niveleve në procese dhe krimi i KLP-s. Mapo letrare, anketa 10 librat më të mirë të vitit 2018, personazhet e njohur të botës së librit do të hynë për gjatë muajit dhjetor në mapo letrare me përzgjedhjen e 10 librave më të mirë të botuar gjatë këtij viti nga autor shqiptar. Mapa roz, Urgesa Zaimi, duhet të jemi lirë dhe e pakornizuar. Urgesa është një artiste që në themelet e saj e rritur dhe edukuar një familje art dashëse dhe me pasionin e madh për të kënduar. Arjena Duçi njihuni me trëndafilin e egër, protagonist Këshilla e Bashkim Zenelit për të mos thënë shpejt fjalën e fundit. Media Trend Sonila Meço kur guxova ta lë për disa kohë gazetaria nuk më la. Gentian Kaprata shkon në komentin me titull: "Disa shpjegime urbanistike mbi projektin e UNAZ-s te zona e Astirit." Rubrika Peripatos nga Clementine Mile, çfarë tregojnë turinjtë e varur në dashuri? Edurial Javës nga Ervisi Ljazaj, Edi Rama ka qënë dhe do tjetë gjithmonë e më shumë trumpist. Më në lezoni në faqen 2. Përfundua MAPO në versionin MAPO Weekend, zhvendosemi tek tema. Kryeartikulli ka të bëj me reformën në drejtësi, të shohim se çfar flitet eksaktësisht, të vërtetat e vetingut, a ka ndikim politik në proces dhe a do të pasohet vetingu nga hetimi penal. Skandali, eksperti i gjykatës i heqë 50.000 metra katror pronarit gaboi akt ekspertizën. Agron Tufa provon, sekretari i sotëm i Vatrës Antikomuniste, e ka pas babajnë persekutor komunist. Mehmet Prishtina, Hasan Prishtina i kërkoj dy luftim një deputeti turko-arab që sulmoj në parlament fizikisht Ismail Qemalin, e vrau zogu, takova lekën dhe mbylla historin smerem me kanun. Krimi në blok sa qëndrojnë alibite Elvana Gjatës. Antena brënda familjes, jari i shpjegon në zbythjet e opozitës si treqe taktike. Kush është 35 vjeçari shqiptar i peshës së rënd në trafiku në kokainës. Merobaza shkruan opinionin se cili halin e vetë të kunaza e re. Nga Spartak Njela mund lezoni, djetori do i marë me vetet gjithë. Skëndërmin Gjozi shkruan fadromet e unazës sëre dhe modeli zhvillimit Shqipërisë. Dhe së fundin nga Enver Obeli mund lezoni, Europa nuk në do se jemi shqiptare musliman, jo. Të plota në fashe 8 dhe 9, si çdo ditë, i gjenin brëndësit gazetës tema, opinionet e ditës sotme. Ne përfunduam edhe numëri ditës së shtu në këtë të përdiqme. Zhvendosemi tek dita, kryeartikulli është një material ekskluziv, e kemi në këto momente në ekran, shohim eksaktësisht edhe për çfarë bëhet fjalë. Ekskluzive raporti sekret për Oldashin, kush ishte personi i dytë që shpëtoi gjallë nga aksidenti që i mori jetën deputeti demokrat. Femra që u zhduk nga gjitha raportimit të dëshmitarve, por jo nga dëshmia e policit. Zbardhet raporti pa njohuri prokurorisë për vdekjen e ish-ministrit. Botohen për herë të parë dëshmit që kanë dhënë përpara oficerit gjyqësor të gjithë personazhet që kishin dieni apo lidhje me ngjarjen. Lidhja e bashk udhëtare Soldashit me një ish ministër socialist dhe një deputet të djathtë. E gjeni në faqet 2, 3 dhe 4, ky është pra kryeartikulli në numrin e sotëm. Në Brëndësi nga Bardhosh Gaçe për alfabetin e gjuhës shqipe të Xhevat Lloshit. Nga Fotaq Andrea, universalizëm dhe metafor në verbën poetike të Mojkomit. Drafti amnistia e fund vitit, kush janë burgosit që do të përfitojnë, çfarë parashikon drafti Artur nga Ministria e Drejtësisë, kush janë ata që do të lënë qelit dhe kush nuk kualifikohet për të përfituar. Ike e shqiptarve, qeveria e gjenë zgjidhjen do marrim tuaj.
Qeveria nxjerr për konsultim strategjinë kombëtare për migracionin, kontrata pune për emigrant turq, kinez dhe kolumbian. Minxhozi baze, dy analiza për të shpondot të unaza e re. Lista pagesat dhe shërbimet që ofrojnë sportelet e ISSH-s. Okay, kjo ishte edhe Gazeta Dita. Në të kalojme njërë tek koha jon, beteja unazës e re, triumfi apo fundi i Edi Ramës. Kjo bërë shkërë të gulli, beteja unazës e re, triumfi apo fundi i Edi Ramës. Barsha deklaron se janë 30 milion euro vjedhje e pastër nga shumë e projektit 20 milion euro të unaza e re. Mbetet të shihet se sa do ta mobilizoj popullin opozitar në këtë çështje jetike. Nëse fiton Rama, atëherë i del para popullit me imazhin e një njeriu që nuk pyet askënd, duke kthyer opozitën në një front që premton, por që tërhiqet në fund. Veliaj me kontributin e qytetarëve do të thyejmë rekordin e 150.000 pemëve. Omazhet për 29 nëntorin qeveria bojkotoi ambasadorët Meta i vetmi që i takoi. Shfaqja në teatrin Metropol, ditari i Mariana Kondit brenda familjes së Ana Frank ka intervistuar Albina Gjergji. Nisma policia luft kapsollave, bizneset dhe qytetarët t'i dorëzojnë vetë ose në burg. Profil nga Qazim Shehu, Leg Vatnika, një inspirues i ligjit dhe i vetëdijes për të qenë i dobishëm. Replik me kolegët në Prishtinë nga Andi Bushati, Ramas lufton për kufi, por për like në Facebook. Vizita në Londër, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Auland Balla, jemi afër miratimit të reformës zgjedhore. Intervista Monika Kryema dhe Edi Rama, një kryeministër qesharak. Kalojmë nga koha jon tek Telegraf. Gazeta Telegraf është e radhës, do të kemi të fokusuar edhe këtë të përditshme për të marrë zhvillimet më të rëndësishme. Gjermania i hap rrugë Shqipërisë për punësime. Deutsche Welle zbart projektin e ri të emigracionit i cili u jep mundësi qytetarëve jashtë Bashkimit Evropian që të qëndrojnë në Gjermani vetëm me kontratën e punës pa pasur nevojë për viza fatgjatë, qëndrimi pa kontratë derisa të gjejë punë dhe cilat janë profesionet që kanë më shumë prioritet mund të gjeni në faqen 6 në Brëndësi. Reporterët pa kufi për 2018 në median Shqipërinë nën presion nga mafja dhe politika, ambasada jo në Athinë pengon gazetarin Zinxhiria. A janë nën hetim vëllezërit tare, drejtësia flet për skemën e pastrimit parave në Itali, kalimin nga pararisat fiskale në Shqipëri dhe rikthimin në Itali si të pastra. Reforma zgjedhore në pikpyetje 6 muaj para votimeve vendore, majorancë dhe opozita nuk kanë marrë veshje, dështon depolitizimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Projekt ligji qeverisë për amnistin, 900 të dënuar do të lënë qelin, do të përfitojnë personat të dënuar me 3 vjetë, deri më 30 nëntor 2018. Atyre që kanë mbetur 2 vite burgim, femrat e dënuar e qenë 50 vjetë dhe meshkujt mbi 60 vjetë, ja cilat vepra penale nuk përfitojnë. Aktualitet, Fejzo Subashi, bashkëbisedime Mitat Bej Frashërin, dosier Zenel Merjo, ju rëfej letrat sekretet të Mehmet Shehut, mjekësi, rëndësi analizave të gjakut dhe shenjat e tumorit. Pastrimi parave rezikon ekonominë shqiptare. Banka e Shqipërisë ka gjetur transakcionet pa justifikura në për banka dhe nivellit të dytë, mos përputhje të të dhënave të bankës me profilin e klientit dhe aktivitetin e tyre. FMN paralajmëron Shqipërinë se sistemi i parandalimit pastrimit parave ka dobësi dhe këto mund të afektojnë sistemin bankar. Njëriu me zemër të madhe në përvitorin e partë ndarjes nga jeta publikojnë kujtimet e Myslim Qefalis, njërit për figurave më populore të familjeve tradicionale Tirana, se të afërmit, miq dhe dashamirësit sot e kujtojnë me një tuf me lule. Suplement pena shqiptare, drejtroa Golli u dhëtim në botën e të sheve, Skënder Lorasi, dita e flamurit, Gjevair Spahiu, dita e shpëtimit. Fatos Arapi, Margarit Moj, Luan Rama, një cigare me tym, Agim Jazaj, Zonja Lu, betohet të varje. Rahman Gjafer Lari në prakt kongresit, Tomor Shasho, tregimi balistit, Esad Mekuli, Shqiptari këndon. Poezi dhe tregime nga Fasli Haliti, Lazër Stani, Qazim Shehu, Agron Mema, Premira, Hesht, Mosfol e Karafil Shenës. Opinionet dhe komentet e ditës, Kim Mehmeti shkruan kush e mban peng Shqiprin.
ka i kërkoa e shantazheve nga Besnik Mustafaj, ish ministri i jashtëm, Shqipëria Mesjetare nga Milan Suflaj, lexojmë në faqen 10. Ishin gjitha detajet e gazetës Telegraf, kalojmë tek gazeta Sot për parë, numërin e ditës së shtunë dhe për datën 10 vitit 2018. Zbardhet rruga, ja si pritet të rihapen çështjet e bujshme nga SPAK, rrezikohen mbi 500 zyrtar të lartë me dosje në prokurori. Në 12 vjetor shkrihet KLD dhe Meta del nga sistemi drejtësisë, Zaganjori thre gjyqtarët për të zgjedhur anëtarët e KLG-s. I zëdha gjia kundër ndërhyrjes së KLD-s për dosjen Hajdari, Meta po tenton të shpëtoj Berishën, ja kontaktet e bashkëpunëtore së tij me Azemin. Si jashtë Shqipëria e Veriut u rreshtua kundër regjimit komunist, jashtë në Verozhë nisi sulmet dhe burgosjen intelektualëve më 1953, vendi u mbush me përfaqësues të BRSS. Rikthehet amnistia për të burgosurit rreth 900 të dënuar lënë qelit gjatë festave të fund vitit, kategoritë që përfitojnë. Komentet dhe analizat e ditës nga Besi Bekteshi mund lexoni, vetë robrimi i shoqërisë në nësundimin e elitave shërbëtore ndaj regjimeve. Qeram Cibaku shkruan, KLSH prezenton homologëve një Shqipëri më të mirë. Nga Hajri Hima, shqiptari gjithmonë ka qenë i vuajtur. Mbetemi dhe në disa zhvillime të tjera. Debatet për bashkimin Kosovë-Shqipëri, Fatos Klosi, nisë më parakoshme, Spartak Ngjela, Serbia ka filluar të trembet. Dashamir Tahiri, jashtë do të alargojnë shpëtimi Drizin nga drejtimi i PDU-s, ka traftuar çështjen Çame, gati të dalim me parti të re. Ambasadori Bashkimit Evropian rrezon opozitën të ndalen sulmet ndaj vettingut, zbatimi reformës kërkon kohë, presim luftë ndaj korrupsionit. Ministria e Drejtësisë përplaset me Euralius për izolimin e të burgosurve, Bashkimi Evropian del kundër ndryshimeve në ligj, zbulohen rekomandimet. Rritet numri bizneseve debitore, tatimet nisin mbledhjen e borxheve me forcë në mbi 22.600 subjekte, e lexoni në faqen 10. Okej, kjo është edhe gazeta Sot, së fundi kalojmë tek Panorama Sport, për të përfunduar më pas gjithë pasyrën e shtypit për ditën e sotme. Do të jemi me kryeartikullin së parë që ka të bëjë me derbin e kryeqytetit, Bum Bum Heba i Partizani bën ligjin. Të kuqt përmbysin Tiranën me dy golat Shkodranit që hyri si zvendësues. Në foto pra Partizani Tirana 2-1 Heba i feston golin e dytë dhe të përmbysjes. Gega të mos e deprojmë në me pijen, japse luajti Hoxha. Mema Gabova me ndrimet rishikoj të ardhmen të Tirana. Pikantet fest pa frena të demat tifozët shër rrugve. Hebaj u befasova kur Hoxhallari doli hush më mirë në stol. Munda lezoni nga faqet 2 dhe faqen 7, dita zhvillimet e derbit kryeqytetit pra Partizani Tirana. Kategoria superiore, pra dje është luajtur Partizani Tirana 2-1, sot luhen Luftëtari Kuksi dhe Skënderbeu Teuta, nesër Kastrioti Flamurtari dhe Laçi Kamza. Skënderbeu Teuta, shehi, fitojmë ne. Shkëmbin e surprizon familja në stërvitin e fundit, duel special në Korç. Nën kampionët, Kuksi braktis Musollin Cungu, ja dalim në Gjirokastër. Inter Perisic drejt Anglis, tifoz më kuptoni. Sot ndeshja Juventus cërë 7-3 mbi vetëm Fiorentinën. Mes fushori Fabrega, sinjale Milanit kanë folur me Sarin. Angli tronditse Pulis urdhëroi t'i thyhej këmba Ramsejt. Bayern Munihën nëse blindon Kovac kërkon fitore në Bremen. Dhe së fundi Spanjë, Reali në provën e zjarrit, Solari nuk flas për riskon e lezoni në faqen 17. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyra shtypit për ditën e sotme. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes, fare edhe një muaj të marr i dashur Andri. Edhe undurojt një ndëngjë, fundjavë dhe muaj të marr. E saj për këtë reformë në drejtësi, ajo ka hedhë shumë mirë, në krahasim me problemet që i kanë dalë për para, sepse kjo opozit është rakshenare, është fashiste, është bërkuse.
edhe në të gjitha fushat e jetë sa i mënohet të blokojnë për me marë pushtetin se jo për djarë me jem njerëzve. Edhe silen punojnë. Dhe të bëhat reforma në drejtësi, por ka dalë... Pra ju keni endë besim të reforma në drejtësi? Endë besim kemi, por ashtë një figurë që shteti du të akrifejë zë Luenburg, ose me shuar në Siberi. Ashtë Lirmeta, sepse ai po bëhat hes gjithë sa mundet të ndana format, që ai më zbatë reforma në drejtësi e së të mbrojnë kriminelt, edhe me i kësë e borëshin Sali Berisha, se për Sali Berisha e pështëja ata e mështëja e pepeshni në bujë se ishte i medurë në korupcion, e me, i mytë në korupcion, e pështëja Sali Berisha, të ashtë i ka kërkau të ashpetojnë Sali Berisha të i kësë e borëshin. Kërë është styra e i Lirmec. Edhe kështë atë dy probleme, dy fjallë tjera. Po, shkurimisht. Shtërët problemi se po i kundjemët. Sepse kanë rogat vogla, kanë pagat vogla. Edhe ikun ja shtetit. Më të e të shosh, sepse shkojnë për i paga më të mëdhaja tjera tjera. I pa e tjere, e i pa e tjere e dirams, që ne pensionizmet më së nërrisin pensionin se në nuk i më kurkon. Nuk i më kurkon, në më së nërrisin pensionin të në ashtu si shakë. Edhe i pa e tjere tjetër, që kur të vdesim, se e në prak vdekjes, tjallom librezat e të ishtojnë bërë të tekjes. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën, sot flasim për reformën drejtësi, avion i endet besoni të reformën drejtësi, ndoshtë edhe në dy aspekte, apo edhe më shumë, po të paktën në dy që më vinë në mëndi këto mende, që reformën drejtësi do të pastroj sistemin e drejtësis, dhe në pas do të ndëshkoj korupcionin, krimin, apo dhe zyrtarti të nivele të larta. Mirë më gjësi. O, mirë mjesin nga Shkodra. Po, kënejsi, ju të gjoj. Me që është problemi e reformës në drejtësi, kanë pas kohë, tash 29 vjetë, gati 30 vjetë për të barë reforma gjana. Falenderoj i herë në rratë parë shtetin Gjerman, që për ju hapë punësim të rive shqiptarë. I falenderoj me gjithë zemën, me gjithë shpirët. Ama, për këta burgjet që janë futërinia e njëtje që do lirohen 900, diku i gazetë të 600, i gazetë 900, shumë mirë për lirimin e tërne. A ka shumë për e tërne që mund të jenë futë këtë për me mush burgjet? A ka në një gjykatësa prokurorë ose shtetë i veqit ju kërkojnë falje, jo t'i një losin me të pa drejt, pa punë, ose me një telefonat, ose me një diqka, i jashtëliqëm, për shumë, pa pas dishmitare gjatë, po ka funksionu, për shumë, si që ishte e kohës komunizmit, me fjallë, pra, ashtë shumë e ranë për buzët e Shqipnisë. Po kapi rastin tjetër, qëfar kërkën ishë presidenti, kryeministri, që ashtë sot deputet, kishtë datë ashtë 10 vjetë, në pensën për kapi të parin si demokratata, po sa ka parlamenti shqiptarë, pëse nuk dalin të në pensën? A ishte në gjarja që nëllë i familjes në me fjanë berat, ajo që pa me në kavaj e njën e tjetër ata pensionistat, po këta nështa, qëfa një qëfa shpirtit kanë këta, pëse nuk prenojnë ata që të futen në burg, e meritojnë të futen në burg, me të majtë, me djathë, me gjohë, kanë kënë në prejnë 20 person, dhe në 42-shin, 322 vetë me numër që kanë kënë burgë dhe internime ordinjerë, kanë punune për burgje dhe me 20 vjetë, me dinimet e tëne, nuk jojë këtë drejta a pensionit. A dhogrisin këto njërës, që farë do bajnë me këta pensionista, ose me të burgosinit. A shumë eran politika shqiptare se që kanë të bajnë. Pra ashtë, ajo e parat futët në përbuzje, unë jam veti shoqatës komtare punë e demokraci, prefektura Shkodrës i kryetar, pra ne flasim këtë pozicion. Pra ne i ore ma parë dhe të arrestohet ai që ta meritojnë. Ai që se meritojnë të rrinë pozicionit e veta vashti në rrumë, urime. Okej,
Të falenderoj për telefonatën, do të marrim një tjetër opinion, flasim për reformën në drejtësi, avionit keni besim tek reforma në drejtësi, kjo është e që diskutojmë, le të themi duke sigur gjërat para shumë po ecin, edhe pse me ritme nga dalda, por a keni besim që do të pastroj sistemin e drejtësisë, a keni besim që do të ndëshkoj, le të themi, politikan apo zyrtar nivellet larta. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, po ule pak zërin e televizorit. Si ka luat? Mirë, ju të gjë shumë mirë, të uroj edhe një muaj të mbarë. Cilë është mendimi juaj? Problemi... Ullin i pak zërin e televizorit, ju lutem. Problemi im që është si do vej alli me këta protestë që da sirit. Po? Ju si mendoni se ka një zgjidhja jo? Nuk e dim si do vej. Gjidhja është që ata mos dalim e në proteze, ne naftë nuk e kemi i fala që ditë për ditë ngele me trafik. Okej, mirë të falenderoj për telefonatën, kishtë të bënte theksoj edhe një tjetër me qështën e Nazaren, ne flasim për reformën drejtësi, mirë më njësë. Mirë më njësë. Të përshëndes të gjë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Opinioni im, asë për ditë delë të e ba mision për kriminelat. Asë kur ba drejtësia, kur ka për 50 maj, të vetëm ba për sion poplit. Shqiptarë, për ditë në këtë misionin tamë, kur së pagu ty për të bo për sion, se si ka 50 maj, se se ba drejtësin, se ba për ditë misione. Se së ba mision për njerëzit fukarasi, s'kan letë për blejë për vitin e ri. Po ba mision për kriminelat. A kapin peshe të marja, bërë bëjtësi, kur të bërë bëjtësia? Kur është liur Shqipëria, se din, se din kur është liur Shqipëria, se din kur është, kur ka lori s'ka në bëhu, nuk e din kur është, ka s'ka në bëhu, qa emisioni bërë i orë, na përshkomin Shqiptare, për dit, kur s'dojtë të ti për dhëmë këtë emision, ka s'të mapës, ka s'të dalash, edhe emision për njëzën të fukara, nërë kriminera në televizor, bërë për kriminera, nuk bërë për vukajtë, përvenim minimu, ka i qitin njerëzit për shpije. Qa e një ula? A e një njerëz që ta, u ka shti Serbia, a u ka shti Grecia? Për një shqiptar gret, kriminel, si erë dhe gjitin shqiptar, u fotin 2000 gret në Shqipëri. Oke, të falenderoj, nuk po merem të të këthej në një përgjigje, s'ka pëse, gjdo gjë mendimi juaj, kështë të falenderoj, je i mirë pritur. Përshëndetje, mirë më gjësi. Rësë pari dhe edhe diskutoja që këtë temën e djeshme. Po, ju të gjoj, pa tjetër. Për Europë. Po, a mund qële negociatat vitin ardhë? Ne, në paha. Unë po të them një gjë. Po? Që ne shqiptare duhet të kuptojmë një gjë. Tani, unë po të pyesti, a i prish punë një Evropë 500 milion milanua të futet pjesë e Evropës? A që jemi, Arabakës? Po se Athina. Që jemi se Athina, po të Shqipëria. Unë me ndërë që Evropës të tuk i prish punë një popull 3 milion. Sa një lagje e një qytetë i Gjermanë. Kështu që unë me ndërë. Që ka shumë probleme dhe tjera serioze në këtë mes. Dhe unë mendoj, duke pas gjë politike botërore, që elementi bazë në përzgjedhjen e racave dhe të popujve dhe të shteteve për të futur e Europë është feja. Me keqardhje, thëmëte. Këtë e me keqardhje të mave. Sepse, iluministët francesë në kohën kër Diderot, Rousseau, Voltaire, i thoni me të madhe, ku me duart e mija, thot i deroj, do të merja zorët e prifti, thot në munges të një litari për të mbytur mbretrit. Edhe Europa ka ngellu në ato orë akoma. Nuk të prish pun Shqipëria, Europë. Shqipëria është 3 milion popull. Futin e Europë kontroloj, se i kontroloj më mirë, i shtërgu më mirë ligjërisht, dhe nga për njërës më të mirë. Jo, të nga lesh në muslimane pjesë doke, kush ka ngellu? Shqipëri, Kosovë, Bosnjë. Të tre me shumicë muslimane. Përse Bulgaria është futur, Bulgaria është vjetë shkallë dhe ne. Rumania e futur në Europë. Të gjitha, ne po të këshime me Jorgo, Nasho, Evangel, ne do ishim qirë në fejnishin e Europë. Pra ndaj,
i bëjtiri e Europës, intelektualve Europian, ju atyre që besojnë akoma dhe katolicizmi dhe të dhërësizmi, që ne shqiptarëve letë kemi emër tjetër, letë jemi musliman. Dhe ne besojnë në Zotë. Po? Por të na futin e Europë, sepse dhe qofë se Rama, ose kafta politike shqiptare, e shdo viti, e shdo situate, e kjena 90-a dhe njëmë sotë, është e paf që në dhe qojë se u them, që kemi mungesa në mdha, drejtë Europës. Po, kur na futin e NATO, pa një tank, pa një helikopter, përse më sa futin e Europë, kur kemi 1 milion punëtor, që punë 1 milion gjithë punëtor punën për Europë, investojnë dhe punojnë në djesë në badet 1 milion gjithë shqiptarë në tre Europën. Atëherë që shumë 1 milion gjithëm, e i thonë dhe me të 1 në 3 është të punë Europë. Atëherë të shqiptarë në bajra Europa. Përse s'ka fusë? Nga ja përse 5 lek për ndërcuar rrugët, të kodolosh fondet, të kodolosh gjithë shka. Kjo është, po po them që ta mam vete dhe shpreje Erdoganit që e kanë këfyrë në klub kristian, më vjen keqë. E kuptoj. Besoj, pa. Shiko, edhe diçka më doja shkurtimisht për temën e ditës, se kam vështirë të kenë një mendim. Dhjon besosh tek reforma ndërtësi? Reforma ndërtësi është shumë e diskutueshme, avi. Është shumë e diskutueshme. Po unë shpresoja shumë. Drejtësia shqiptare ishte llumi i shoqërisë shqiptare. Edhe vazhdo të jetë llumi i shoqërisë shqiptare. Njerëz të degraduar, të paaft. Kemi një konglomerat të tmerrshëm. Një bashkë rëndimi punës midis gjyqtarëve të Enver Hoxhës, që kanë ngelur në sistem, dhe plepagjinjve të Salim Berishës 6 mujorë të kushteve. Dhe është bërë një të merë i vërtet. Ata duhet shkullu me rejnë. Fatkesi e Shqipërisë është vetëm reforma ndrejtësi. Dhe që se do që bërë reforma dhe do që gjyqtësori në regull, Shqipëria do ishte të pakët dhe pakët 15-20 para. Ata e duan në rejnë, Anvi, po kushta bëj? Unë mendoj që duhet të bëjnë evropianet pa futu dorë shqiptarët. Në qofë se futet dora jonë aty, andi ka dyshim, ka pikpyrje, dhe mendoj që nuk do jetë plotë. Do bëhet, diçka me mirë do bëhet, nuk diskutohet. Por nuk do harri aty ku duhet që ne të jemi tamam të lirë, si popull, dhe njerës që të mendoj me gjithë që për një problem të drejtojmë mos dhejmë fare gjukat. Të që e kuptoj. Dhe po kemi drejtë, marim drejtën. Po këtu duhet që nga noteri mu andi. Bën 5 dokumenta noterit, e kupton ta jashtë shtëpi njëri 5 herë. Ku duhet reforma drejtësi duhet na kodi penal, duhet na noteri, duhet na avokati. Këto avokatët i ketë tërë Pashkovë. 90% avokatët janë idiota, por nuk kupton. Vetëm se çertë prokurorit. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Të përshëndes. Të marrim një tjetër opinion. Komentoni edhe në rrjetet sociale pak më vonë lexoj disa prej komenteve të mbritura në studio. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Vjen të besosh ende tek reforma ndrejtësie apo? Alo. Po, ju dëgjoj. Një herë kemi 27 vjet që çdo ditë në Shqipëri mbi korrizën e Tikombi vendosen reforma të instaluar nga mafia ndërkombëtare. Nuk mund të ketë drejtësi ku njerëzit në drejtësi emrohen. Po? Nuk mund të ketë drejtësi ku ligjet i prodhon qeveria dhe drejtësin e vendos njerëzit që ka vendos po këtë qeveri. Pra, kur populli nuk ka asnjë lloj të drejtë themelore, do me thonë edhe kushtetuta është i vetmi dokument ose testament që ka të drejt të ndryshoj ose të shtoj ose të zvogloj popullit. Ne jemi vetë një vend në botë që reformën në kushtetut ose ndryshimet kushtetuse po? I banë parlamenti për ndanatën. A e kupton 28 ligje të kushtetutës që janë ndryshu, ki popull nuk e tinë se qëfar kanë banë. Pra, kur këta njërë ndryshojnë kushtetutën, ndryshojnë ligjet, bëjnë ligjet si të duen për vete me dëm të interesit të shqiptarve dhe të shtetit shqiptarve. Dhe të këta njërës do këtë besim njërzia të kjo drejtësi, unë e kam përtur të jem në drejtësi njërë. Le të marojë vetë universitete, po? E kam përtur të jem në drejtësi në shqiptare. Të zbatoj ligjet e këtyre njërzve të mërtisht të mërshme. A mund të zbatojt ligji në unazën e re e në vendet tjera ku të shkatruhen shtëpia dhe dalin familjet në rrugë. Kjo është ligji, thotë të zbatohet ligji. Po, a ka shqiptar që tu të zbatohet të ligjë?
A ka polici du të arrestoj ata shqiptarë që pilët të mbrojnë familjen e vetë? Të e njështë të shetë mollë, të du të vërësori lartë. Nuk të e njështë frigatësatë. Po ne të shqiptarë në që së shumohet Shqipria, ikin të klonë e vështjetë veta. Po këtë janë burat vërtet mollë. Dhe du të bashkomi të shqiptarët mas atyre. Në Shqipëri reformat janë shkatruse. Kësë sistem, qëfar do loj reforme që të bëje, është të dëmë të shqiptarëve, të të atinë që skushi, dhe të trojmë shqiptare. Jemi në pritët më të vështira, ku kërsnohemi nga katranët në kufit dhe në toka shqiptare, dhe ne kërsnohemi dhe këtu brenda në Tiranë me shpia dhe familjet e shqiptarëve. Mm-hmm. Është katastrofë. Vlezën mos u merrni me budallaj që nëse ka apo s'ka. E kuptoj. Shiko, shkurtimisht me një po jo, ju vjoni në të besoni dhe reforma ndrejtësi? Në mënyrë kategorike të gjitha reformat të Shqipëria është katruse, ka reformë ndrejtësi. Okej. Okay. Drejtësia është një punishtë djalli që fiton me forti që ka suport politik, dhe ai që ka para. Okej, okay, mirë. Mirë, dakord, falenderoj që të marrin tira mendime dhe opinione në fakt, tira komente në Facebook, për shëndetje. Për shëndetje, uleni pak zërin... Po, mirë më gjesë, uleni pak zërin televizorit, lutem. Po, për shëndetje, Andi. Për shëndetje se unë, ju të gjoj. Po e shof këtë temën tuaj që po diskutoni sot. Po. Po si me ndonë ti këtë populli yrëm që ka 1 milion halë mbi kokë? Edhe që nuk ka, themi të drejtën, mund të jemi dhe ignorant në këtë fush, që të besoj ke kjo reformë në drejtësi. Ku e smer asë një njoftim të sakt, ledova një dit një artikull që një ish pronar kështë shku në Strasburg dhe ata e than për disa BKM dhe disa ligje që nuk i kishte aji në dokumentat e tia. Mm-hmm. Thot, i kam kërkuar, thot, në fletore zyrtare dhe nuk ka dal, nuk ka dal, nuk janë, nuk i din. Si të bëhet kjo punë? Përsa i përket këtyre socialistëve, këtyre, një ditë na kishte sha mesi shqiptare dhe të grillo, sa shumë të shofi herë kush është ky, sa ka bon, nga ka ardhë, nga vjen. Mm-hmm. Edhe me dova një citatë të ti, kishte shku një delegacion i Partisë Socialiste Italiane në Kinë, edhe duke ngrënë në atë darkën që kishin shtru, Martelli bënë një gaftë madhe i thërret kraksit. Thot, su në kinë, thot, janë 1 miliard socialistët? Po, kur janë 1 miliard socialistët, kë vjedhin? Edhe për këtë punë, dhe grillon e këshin eq nga puna. Su socialistë janë gjithë, po kë po vjedhin? Po vjedhin shtetin shqiptarë, po vjedhin shpronarët. Që po pojnë të këshu? Hiq. Ndivën ekonomike se ke luge, ke piruna, mërë, janë vete këta njërës apo jo. Jo, okej. Okay. Po turpi botës. Hajtë mirë pashë. Mirë, të falendroj të përshëndes, zojmë, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Desha të them këtë, po. Që nuk unë personalisht, dhe edhe me një grupë të njërës i që jemi, nuk kemi besim. E para. Pse nuk kemi besim? Ja, konkretisht. Kur drejtësia kapet nga politika, njëherë një politik kur është në pushtet, njëherë një politik tjetër tani që është në pushtet, edhe kjo e tanishme e ka kapur nga të tërë halka të drejtësin, kur është do të bëhet drejtësi në Shqipëri? Absolutisht jo. Nuk ka drejtësi. Politika duhet jetë në punën e saj, të bëj politikat e saj, edhe kjo është për partit. Ama, në drejtësi, në qofë se drejtësia të jetë totalisht e pambarur. Që edhe politika, kur të dëgjoj gjukatës dhe prokuror të dridhet, atëherë them që në Shqipëri ka arritur drejtësi. Ta dish mirë, djalli im, këtu nuk do të ketë asnjëherë drejtësi. Sepse kjo është dhe kjo tjetra. Po? Qëfar mund të themi ne, kur të gjithë të gjukatës që dalin ca gjukatës të tjera të që unë si individ, një shumë si ato aty, interesant më vjen. Si mund të dali, heq gjukatësit, heq prokurorët, ka një shtëpi, ka dy shtëpi, ka tre shtëpi, ka aq para këtu, ka aq para atje, kur për para duhet këtë një dosje, është dosje ajo që e heq atë gjukatës, edhe sepse dosja e korruptuar gjatë të kohës të gjykimit e shpije atë detyrimisht në
afera të mëdha korruptive. Unë, deri tani, nuk shonë i dosje të shikoj të shqyrtohet nga ta tre trupa gjykuese janë disa nga ata dhe për mua kot janë. Atëre, çfarë do të themo si qytetare? Jo po aq para, kaq para. Po çfarë duhet mua apo? Çfarë duhet mua? On duhet të di çfarë ka bërë ky me X dosje. Çfarë ka bërë ky gjyqtar me Y dosje? Pa? Faktikisht, nëse unë e gabuar ose qorre, se unë nuk kam parë një dosje atje që janë dosjet njerëz që kanë ja 10 vjet edhe nuk kanë marrë zgjidhje nga pronat atje, konkretisht nga pronat. Atëre çfarë duhet mua si qytetare kjo? Them dhe e theme bindet të plot. Dëgjoj shpesher të Spartak Njelën që thot të gjithë sot të futen, sot të burg, sot. Po kush është Spartak Njela? Ky vetëm se politikët të shëmtuar a bërë. Një avokat i dështuar. Kush është ky? Ky vetëm këtë të diskutoj. Që kjo truba gjëkus të marri dosjet për shëtoj dosjet. Edhe dosja pastaj tregon që sa pasurit kanë vërmë ta individ kush janë prokurorët. Dhe jam gjukatit. Jo djali im, jo zemra ime. Që kur më vëdor politika, politika shikon punët e veta dhe asë gjemë shumë. Falemdoj. E kuptoj. Të falenderoj. Do të qëllis të komendë në Facebook, sepse kanë mbritur në faqën zyrtare të Report Televizion lidhje me temën e ditës, se avionit besonit e reforma në drejtësi. Luljeta Sinu shkruan, reforma i shërbeu Ramës thot për të blokuar drejtësin, për të pasur gjithë pushtetet në dorë, por kanë ndjekur prokurorët e gjykatës të të cilët nuk i donë mazhuranca dhe kanë ngaluar vetingun ata të cilët janë përfolur për korrupsion dhe shkelje ose ata që kanë paguar rishfet. Tani Rama i spastroi thot ato që s'deshte dhe mëron vetët. Pra, kjo është reforma në drejtësi thot që shërbeu vetëm mazhurancës. Arben Mekshi komenton: "Reforma është në vazhdim thot, por nëse dikush do të futet në burg, besimi do të rritet." E bukur teoria thot, por pa praktikën nuk ka kuptim. Një muaj të mbar uroj Andri, edhe ne të urojmë këtë gjë, urojmë një muaj të mbar. Fidin e Xhipi komenton: "Fjalën e madhe thot, reformë drejtësi e shpiku Donald Lu, i cili fitoi besimin e popullit, por pa mbaruar mirë fjalën Luja thot, iku papritur e pa kujtuar, por fatkeqësisht thot, me sa duket se flotën e peshkimit e ka marrë me vete mendoj thot." Dhe këtu kësaj drejtësie cila mendoj s'duhet të mbaj më këtë emër. Këtu janë disa prej opinioneve, ka tjera pak më vonë do të rikthehem për as telefonatën në radhës në studio. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjen në program. Mendoj se një vit, një muajin e fundit të këtij viti të urojt një gjë. Po. Për sa flisni a besonin në reformën drejtësi. Po. Vërtet jemi të lukundur, jemi të për shumë të lukundur në këto besimet. Që të kryet një reformë në drejtësi, se drejtësia nuk e vetëm gjyqtarët edhe ta prokurorët. Drejtësia është një rritë, është një marimangë që fillon, si që thadhe, një para foldës për para, fillon që nga i noteri, që nga i avokati, që të gjithë janë seksere, të gjithë janë një grupë me prokurorën, me gjykatësit. Pra ka 28 vitë që kjo drejtësi është infektuar totalisht, është kësye në një gangrenë ose është kësye në një oktapot gjakpirës të popullit. Pra ashtu shumë e vështirë. Dhe nga nga tjetër është edhe politika ajo që e mbështet ose e frenon që të realizohet. Nga njërë anë kemi një opozit destruktive, që është një kra me mbrojtësit që mbron krimin ose mbron prokurorët, gjyqtarët, kriminelë, gjakpirë, se ata në kriminelë, se vërtet thonë, një gjyqtar është i pa aftë doli e fshiu KPK, ajo që i gjukon, kusi e ka e një. Komisioni pavarë e kualifikimet, po. Po. Atërës, kërë që doli që nuk e meriton, këto para, si ka venë, pse nuk del të zbulohet, arë shkatit rëthanat ku i ka marë, ku që ka marë, se nuk këto para nuk do në ndaqeli, këte miliarda, miliona që hynë në gjepën e këti gjyqtari, e këti prokurori, këto janë të fukarinë dhe janë atyre që mbeten dyreve gjykatave, pra atje gjyqin e kanë fituar dhe e fitojnë vazhdimisht paregjiu, jo fukaraj. Ok, mirë. Pra, shumë e vështirë. Dakord, të falenderoj, sepse mora mendimin tuaj që nuk e një besim tek reforma drejtësi. Do të vetë marrë tjera mendime dhe opinione, diçka po lëviz, duke sikur ngërë që është zgjidhur dhe do të ngrihen KLG dhe KLP, por
le themi në thelba, a besoni se e marrën të mishën, u bërë reforma ndrejtësi me gjitha parametrat, a besoni se vërtet largon ata njerëz që nuk e meritojnë të qëndrojnë në sistemin e drejtësisë, dhe më pas drejtësia e re të ndëshkojë zyrtar të nivelet të niveleve të larta. Urdhëroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të përshëndes, të uroj një muaj të mbarë. Gjithashtu dhe unë për juve, edhe pesa të mbarë. Po, ju dëgjoj. Në dy fjalë për të reformën në drejtësi. Pa tjetër. Për mendimin tim është, nuk mund të besoj dot. Do të përshë kush është arsyeja. Është një korporat hajdutësh, dhe më thënë, nga kryqëtari i parë, dhe të më ku shkruhet emri i parë, dhe të ka i fundit. Nuk mund të futet një ndershëm të një korporat hajdutësh, se nuk e lënë hajdutët të ndershme. A i ka bjedhur, i parë ka bjedhur me ato shumat e mëdhaja, me të bumet e këtyre gjyqeve të mëdhaja, a i tjetëri ka pasur ato gjyqet e vogla, ka bjedhur me ato shumat e vogla, po të gjithë janë hajdutët. Avokatët janë më nuk ti se çfarë fjalë ti them. Po. E pjerë vetë atë zonjën para një katër ditësh aty te Pixi, tekstualisht janë të gjithë ashtu. Po. Për mendimin tim dhe do t'i vija bulë në qofse me që kam dëgjuar nga ato politika ajo tusha, qofse do vijet në këto rengun e lartë. Po, ajo, Vitore Tusha është propozuar për qënë kryetare kontrolit lartë shtetit e KLSH-s. Kontrolit lartë shtetit? Po, po. Në qopë se vjet ajo me anë politike, si tonë, atëherë unë do të thoshe e të përtërisja fjallën e kryeministit. What the fuck is going on? Po, pse këshu? Ajo e kaloj vetingun? Oret, ata unë e di që nga presidenti dhere të politikani fundit, të gjithë, unë ti, tjetëri, tjetëri, dhe të mija inë që është 4 vjetës, e di që janë hajdutër. Ajo është, i kam baruar më zgatboj mandatis si antare i gjukatës kushtetuese, po ka qenë antare i gjukatës kushtetuese, dhe i ka kaluar vetingu, në? Ore, kur kam punuar unë Amerika, pasur rogën 4.000 dolara, e Viktore Tusha ka pasur 300.000 lekë. Unë vi nga Amerika me dhomë e guzhin, dhe ajo ka 7 shpitë të fsheurat, bëllaj të një më të plati ma shumë. Oje, mirë, dakor. Lapni me logikë. Okej. Ole, të pakën qërë mos në marim. Okej, pra ju thoni të kjo pjesa reformës ndrejtësi, përveç këti faktit e të shprekët, keni besim apo jo? Absolutisht jo. Jo. Mirë, në pëlqeu edhe ajo që... Në pëlqeu dhe ajo që të citove atë shprejnë e Ramës. Unë ja përsërizët, unë jam i majtë. Unë jam i majtë, ja përsërizë unë në Ramës. Ta një atë fjallë, që ofse do të... Mi, shiko, pa e thënë atë fjallë, se që në cika, a i vlenë të thuët ajo shprejnë më sakt për ndojnë gjithë tjetër, ose pra të që pëndodhë në Shqipëri, me që ke jetuar dhe në Amerikë. Ja vlenë të thuët? Për mua, jo. Ha, edhe njëse, këtu që të jam i majtë, për stepe pak. Ajo ka 3-4 kuptime, gjëni? Po, dakor, dakor. Në Amerika, ajo shprejt në 3-4 kuptime. Nuk e ka të kuptimin negativ që majmë neve shqiptarët, majmë atë të fundit neve. Jo, unë e di si e marrë vetët e majtë sa di unë. A unë e marrë edhe qëfar po ndodhë, më dhërëse si diçka e pabesuashme. Vërtet, thuët që të ndodhi kjo? Nuk e di nëse është këshu. Vërtet do me dhe në këshu me të shpreje, kam shtypjen. Êshtë këshu? Êshtë këshu. E, këshu që jo me ato, nuk e monu me ato tira, tja unë se nga marrë asinë, asë kërë tharama me ato tira, do me thënë. A jo tha që qëfar po thoni dhe në qëfar thoni këshu në këtë kuptim. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën edhe të përshëndes, të të marim i tjetër opinion. Mirë më gjësi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Përmjësë, Andi. Po, mirë më njësë, të dëgjoj, mirë se vjen. Mendimi juaj? Mendimi, me shumë shpresë, me thëmë drejtën se, me shumë shpresë një njërës të fjithë që kemi presim për këtë reformën drejtësi. Se presim sepse, jo se kemi problemi me drejtësi në edhe, po,
Mendojmë që do të ketë një zhvillim ndryshe për ata, mendojmë kështu. Mm-hmm. Është thjesht, dhe besojmë akoma vetëbrisht besojmë. Besojmë për arsyetin arsye sepse ka investuar Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian e Vjetër Gjermania, ka investuar edhe buxhete dhe para për këtë reformë. E ndoshtë të ndarë një zotë parëve të tyra ata që të bëhat kjo. Dhe shpesojnë me thëndë drejten, me gjitha ta... Jo, aspekti, shiko, kjo pyetje ka dhe interpretim, avionit beson dhe reforma drejtësi. Unë, nuk e di, ndoshtë e shoka bim, për shumë dy aspekte që avionit keni besim, së pari që kjo reform të pastroj sistemin, se dhe kjo është e rëndësishme nga gjyqtarët e korruptuar, të inkriminuar e tjere tjere, dhe së dyti, drejtësia re që do dali, të dënoj zyrtarët lartë, atë që kanë bërë korupcion e tjere tjere. Po, kjo gjithë kjo për është ideja, ose ideja, kjo është pritja, po. pritja pa fund, se këta vetë i blokojnë, kjo është pritja pa fund, edhe gjithë një gjatë vogël, kështu jashtë, jo, bërë në temës, po, në këtë rrethin tonë telefononse, edhe gjovë një telefononse, bërë shumë mirë, të rëjë, se nuk i për një që fare, dhe i sa bërë i shefa duke folë për emisioni, për si ju shtetni, kam shtetni, kësa deshta se nuk ka pasim pasti, se deshta ka pasim pasti, ti thamë, mos është një njëjë që mund të kapi kërë reforma, ose i gjithë i kusër s'ka mundësi, në njës të thjeshtë s'ka mundësi, pëse, s'ka mundësi, pëse në thjeshtë. Kështu që, thamë, mos është një nga ata që, mos e gjithë, se nësa të afro kështë të përbegjere e shala, Me e kuptoj. Kjo është gjithë ideja. Mirë, të përshëndes, të uroj një muajt mbar, Ari Bajrami shkruan Facebook lidhje me temën e ditës. Ju përshëndes, okay, pres telefonatën e radhës. Ju dëgjoj. Jeni televizori më i mirë sepse zgjoni popullin me tema shumë të mira. Të falenderoj, më vjen mirë. Gazetar, shumë respekt. Ky vend ka marr fund, ky vend është për ta vajtuar. Po pse? Shqipëria është pa votë të lirë dhe pa drejtësi. Edhe nuk do të ketë besim kurrë sepse është politika bonda më e madhe. Në Shqipëri është politika që ka shkatru çdo gjë, ka shkatru besimin, ka shkatru ekonomin, ka vjedh ekonomin, fshatri është kthyer në shkretin. Populli nuk ka minimumin jetik, nuk ka minimumin e pensionit. Ky është si gjeli, si gjelin më të plehut, sepse opozita ka marrë fund, nuk mund të udhëheqi opozitën, Munika Kryemadhje Lulbasha që janë me dëmë, kënë me dëmë, populli va ka pi longu. Në këtë vend nuk do të ketë drejtësi, nuk do të ketë votë lirë. Sali Berisha tha që kur erdhëm 2005, gjetëm 958 të burgosër, e qumë në 5.000, manje këtyre për të burgosë popullin, për të shkatëru këtë vend, sepse kush mund të... Kush mund va mori pasurin tyre? Nuk janë dakord për në burg, po të merret pasuria. Kush mund va mori? Kush guzo, sepse politika i ka vendosë ato. Këto kanë bo krime zotri. Shqipëria është e pushtu nga bota politike e 28 vitve. Gjithë të mirët miru pafshim. Të përshëndes, I rikthehemi komenteve në Facebook. Ari Bajrami komenton, ande thot ju përshëndes për temat dhe këtë emision, thot, sa për temën e sotme, po, thot, kemi besim dhe madje shumë, thot, sepse me këto pozitë që kemi dhe të kryetar për dë LSI, thot, bëhet me letë që njerëzit kuptojnë më mirë se kush e shkel dhe pengon drejtësin. Skerti Shabani shkruan, besimi zero, thot, hajdut, lind, thot, nuk bëhesh politikanët shqiptarë janë të gatshëm të korruptojnë edhe reformën. Gjok Kroni shkruan, qohu Albanes prej gjumi, qohu. Okay. Vladimir Ladi komenton, po të kishtë drejtësin Shqipëri, thot, gjithë politikanët që kanë vjedhur këtë vend, duhet ishë në burg, e di populli, thot, se që ka bërë politika në këto 28 vite. Avdyl Blakçori shkruan, mirë mëngjes dhe një mojtë mbarë, thot, për ju, me ardhin e turshve dhe kinezve dhe kolumbianve në Shqipëri, do të ketë ndryshime, thot, si pas rilindjes komuniste. Ju besoni, thot, se me një drejtësi të një anshme të politizuar do bëj drejtësi, thot, unë nuk kam besim. Okej, pres telefonatën e radhës, mirë mëngjesi. Ju përshëndes. Mirë mëngjes, thotë. Të dëgjoj shumë mirë. Ju përshëndes. Një, dy gjëra të shkurt do të them. Po, ju dëgjoj.
Një kam besim shumë ke reforma drejtësisë që do bëhet. Ke besim. Ke besim se do të pastrojë sistemin dhe ke besim se do të ndëshkoj zyrtarët lartë? Por kam dhe i gjë tjetër. Po, ju dëgjoj. Si kam mundësi që ajo e Shkodrës, ajo Valdona Ademi. Po. Edhe ai Polo atje në Bruxell, flasin kundra shqiptarë, një turk me i mafë propozitën që kemi na. Dhe se dyvi, dhe se fundit. Po? Kishte qenë Edi Rama qysh në fillim, ky shtet nuk do ishte shkatruar. Okej, dakord. Mirë, të falenderoj se ka dhe një lloj interferimi dhe me zid komunikojmë, kështu që të falenderoj për telefonatën. Marrim i tjetër opinion në studio. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po të përshëndes, po ule pak zërin e televizorit. Gjithë kam rështuvin e dini këtë. Ule një zërin e televizorit dhe flasim vetëm për mjë telefonit. Po. Mirë mëngjesi, punë të marë. Të falenderoj, të uroj dhe unë një muaj të mbarë. Cilë është mendimi juaj? Mendimi jem, reforma ndërsi nuk ka si bëhe se tanë kohen janë pushtet komunistët. Me në ratë parë, nga mëzëru që si ka, unë jam për i Shkodrët, ka vranë më më dhe njëshin atëherë, e ka terrorizu Shkodrët. Po? Edhe si ka me hecë, kur ashtë një kryetarë parlamentit, që dënë me, s'ka ka hecë, ashtë reforma, ashtë i samë, politika e majtë dhe djabë, e mytën këtë popullë. Unë jam një invalid. Arriri, ju shikjej për ditë, dy hecë kam kapte 5 mujë. Se i bizi i lesë, ku ka të flasë, s'pa më gjënë kështë për përqirë. Po? Si ka, ga më dhruqi, se ka mu fatasnarën për shtetë, e ka nënë deputet fjesë, vjen Edi Rama a banë kryetarë parlamentit. A marëm e amikuj. Tanë politikanës, majtë e ndjotë, e mëtën popujnë, s'kena bukë me horë. Shkojnë datar atje, duhet të pagu letë, për me morë i vizi. Asa të kam avizin të palet. Okej. A mi vëndi, se unë flasë për i, jo për i hajtë, për s'kam që amaj e më të ndirin televizor, invalid, pa kom. E tam në që disin benza, e po më të bukë me horë. Po, po, të kuptoj. Okej, era linja, do të kisha mundë si diskutonin pak, por presim mendimin e radhës. Mirë mëgjes. Mëgjesi, Avi. Të përshëndes, mirë se vjenë. Kemi shpresa apo jo? Po. Unë do të përshkurt, Andi. Pas në flesh aty dhe të kjue që një deputet i valit zi nuk vajti për të dëshmua, apo që ishte parë dhe arestojnë. E këpëson? Edhe kjo është, kjo e ti kur arinë në Shqipëri, Andi. Po? I thonë asaj kjallës urtë, kur të fluturoj gomari. Ami, ohur, me kajve o da bëll, Ami. Okej. I të virat, flasin tjere. Mirë, dakord, të falenderoj edhe unë për telefonatën, të uroj një mojtë në barë, për shëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Ami. Po, të dëgjoj shumë mirë. Urime për emisionin të ashtë, për temën që ke vënd tja ty. Nëse do me lejosh të flasë ato që kam në dimun. Po, pa tjetër. Tu gjithësi dhe fleta dhe që me ndonë vetë, ne thjesht në njërë bëjmë një diskutim, ose një loj debati, po. Unë me ndoj se unë si individ nuk kam besim, se do të fashti. Po. Se në ratë parë, reformën besim do tjetë e pavarë në politika. Po dhe në kone diktatorit, ja bu me emri diktatorat i da njëse. Në ashtu ka qenë këtë, po. A ere, në që se bëjë një gjyqë, nuk kishtë avokatë. Po kishte 2 mbimës gjyqtarë, që jetë një firmat ata. Dhe atë pjetën partia në pushtet nuk dënoja i personi. Do jetë ajo njëra të medim në saj, se sa mund të dënonin. Tani, e një të gjendë ose dhe të ashti. Në ratë pa një pjetët partia, jo se sa dënin do marej. Kush do jetë prokuror, kush do jetë gjykatës, ta e të varë në partia, ta shi reforma ndrejqit do të thotë, kaloj dhe timu se kaloj dhe timu. Tani, doli që Arben Frokun,
Prokuroria kërkoj dënim kapital. Gjykata e liroj fare, a i ku arratise, hajde gjeja, te vrave dhe komisarin, a i dhe jam, tashi, a ka gjyqë, pa marri shvetë, ma merë mëndja se do këtë pasurë. Okej, do të presim i tjetër telefonat, urdhëroni. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Mund të flisni, ju dëgjoj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Lidhur me drejtësinë. Po. Me këtë klasë politike që kemi. E cila është e inkriminuar gati plotësisht udhëheqja, është te prevështirë të besohet se do të vendose drejtësia. Se, që nga presidenti Republikës, është personi më i akuzuar për korrupsionin që nga lingotat e Floririt deri në video me zemë figurë. Që nga Edi Rama, që konsideron presidentin më të mirë, edhe në qimë të herë të kthesh atë do të saktonja. Atëherën, 21 janarin ku e qoj, të vrarët ku i qoj, Didion ku e qoj. Po, në këtë vend që nderohet krimi dhe kriminellet, që nderohet trastia dhe trastarët, kur s'mund të ketë progres, kur s'mund të vendose drejtësia. Drejtësia është plaga me rëndë e këti vendi, që e ka krijuar vetë kjo politikë. Si mundet që kryetari opozitës bën thirrje për mbytje, Sali Berisha po ashtu, me qëllim që të shpëtojnë drejtësisë, se ka yrë frika deri në palësët se po luftohet në drejtim. Mirë po, është te prevështirë me këtë klasë politike që mbrojnë njëri tjetërin. Okay. Po jo popullin. Okej, okay, mirë. Pra dhe populli duhet të ngrihet në këmbë dhe të kërkoj me ngulm vendosën e drejtësisë. Okej, okay. Mirë të përshëndes. Skerdi Shabani shkruan, politikanët tanë edhe reformën drejtësie korruptojnë, çfarë do që të ndodhi. Ardian Beleshi shkruan, përshëndetje. Mendoj se kjo reformë, thot, do jetë shumë e sukseshme, por jo tani, thot, do na duhet një dekad që të zbatohet, thot, suksese Shqipëria. Okej, okay, të falenderoj. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, mirë mëngjes. Bush. Po, ju dëgjoj. Ngushëllimi i familjes Bush tash për ngjarjen që dëgjojmë. Po, po. Sa për drejtësinë që flisni, nuk ka mundësi të bëhet sepse edhe vetingu që u be selektiv, u lanë në detyrë ata që janë deri në gryk hajdut. Deri sa Zaganjori dhe Dedja qëndrojnë akoma atjerë në drejtësi që u dollën gjitha do miliarda, atë duke qenë drejtus a i, duke vjedhur vetë, kanë vjedhur e vashët e ti. Ky është skandali madhë që po bëhet me monitorimin ndërkombëtar, pa lekta tanë që atë pun të bëjnë. Do mbrojnë njëri tjetin. Dhe nëse do kryon ato organet e reja, KLP, KLG-ja, KLG-ndo da drejtoja i Zaganjori, ke prasyshti se qa do kryon atje, këta gjyhtarë tare more të andi kanë nga një lukët nga qorba e prishur e plepave të dursit, dhe nuk ka mundësi të dërnojnë ata që e kanë prur korupcionit dhe këtë Shqipëri në këtë gjendje 28 vjetë. Pa u dërnua Sali Berisha, Elin Meta dhe a i Lulli, rrugës Komit dhe vratësi Zëtë Janarit, nuk mund të bëhet drejtësinë këtë vend. Po a ka burë nëne që të dërnoj Sali Berishën, Like dhe Lullin? Ja, kjo është gjithë pipytja. Okay. Nuk ka mundësi, atëre posu bërë kjo, nuk ka drejtësi dhe nuk ka Shqipëri. Ju përshëndes nga fjeri që po bëhet një mregulli. Okej, okay, na vjen mirë shfjeri bëhet mrekulli, nuk është se kam kaluar kohë dhe fundit, po thonë që ka ndryshime, nuk e di deri nuk u fitë mrekullisa, po jo, po të falendroj për telefonatën. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Të gjërë shumë mirë, opinion juaj. Të shëndete, ju poroj për emisjet. Po, të falendroj, ju të gjërë shumë mirë. Të gjërë në mbrama të Monikën ati. E të përshën ata analisi, thoshe... Unë e di që ti me Monikën e me Lirin e ke. Po, unë me ata jam, se jam i majtëm. Po, ju të gjësë në shëka. Edhe i thoshin ata... Falem di...
ti do fitosh aja ta analizë bën për sigurisht se ti je shumë shkatë dhe shumë zgjose sepse i re aty e dëgjamos me kapucët. I re me çizme në parlament ti do fitosh. Ti do fitosh, thoshe do fitosh bashkë pas e ku diu çap të tjera. Faktikisht unë do të them se tani e shikon bashkin tënde e kanë fituar ata. E ka fituar Beratin. E ka fituar Beratin Allah, do shikojmë. Po. Mirë, nuk flas për nuk flas për 2019, flas aktualisht që keni një kontratë të lësis. Po. Po shikoj se mua më vjen zor, majta është shumë e përçarë dhe flet e majta për të majtën shan edhe ben. Mua vjen shumë zor, mirë. Unë do të them. Po. Se ky popull faktisht po vuan. Ta një jetë të mjetit duan, duajnë, kërkojnë punë dhe nuk gjejnë dot. Ne faktikisht... Tani, shiko, përveç politikës, për këtë që unë diskutoj, vjonë besosh tek reforma në drejtësi? Shiko, më falë ti, Andi, se unë kam shumë respekt për ty si gazetar dhe për radio televizorin tuaj, po, i shumë ndjekur. Të falenderoj, por qëfar? Edhe unë do të feste, në qofë se drejtësia në Shqipëri mba e mend që të them unë, se unë kam shumë shkollë, në qofë se drejtësia në Shqipëri do bet drejtësia, po? Atëre, po më jonë do të ketë një zhvillim të paparë. Në qofë se po ketë ti, nuk duhet të ketë që të themi, ore, shikon, ase diram, ase lirmeta, ati Berisha, duhet kush ka e ka cërnua këtë kom, kush e ka vjetë, duhet të venë ati në drejtësi. Këtë e them, atër e them, unë kam pak besim, po mjetë, unë po dëgjohat djatë të jetë, ke apo s'ke, lërë që ke dëgjohat në shëtë. Unë them se, në ata të rinë, më falë, them se, kam pak besim se do të bëjet. Në qohë të tja do të bëjet, unë po them se unë përshme këbat, Shqipëria do ketë një zhvillim të paparë, se këtu ka punë. Shqipëria shumë e pasur, po është e ka punë. Okej. Mirë. Të falenderoj edhe unë, do të marrë një tjetër telefonat, komentoni dhe në Facebook, do të lexoj disa prej opinioneve që kanë mbritur. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje, të gjoj shumë mirë. Përshëndetje, unë them këshu që qëfar është kjo reform? Reform dhe të... Po? Po, zëtri. Okej, Ralinja, do të presë telefonatën e radhës. Mirë mëgjesi. Uandi. Urdo. Se mua më ngeri në mes ajo fjala gjitha. Si? Nuk e di sepse mu pre telefonin. Tani e prurat dheri aty, pasha thash që për Arben Frokun që e liruan ata dykatës, po tem tani më teja koma, që tani unë mendoj unë si popull që prokurorë, dykatës, avokatë, të pa korruptuar nuk besoj se do ketë në Shqipëri. Ne presim studentët janë shkollë dhe politikanë. Një më mirë të besh 30 vjetë kurdetë, apo më mirë të jesh 30 vjetë kryetar komune si që kanë qenë. Unë them se një kryetar komune për 30 vjetë mandatin, e ka të barabart me 27 vjetë kurbet të një të riu që ka punar jashtë shtetit. Dhe ka të duar jetën në shtetë mirë në tiratë. Tashi, në rrasë që tani njerë e ka ljove timu se tashë janë ka një budalejnë, sa mos i kem shëhu pasurit. Po kur delë që aji se ka ljove timu se ka kaqë para e kuj, jeti që shimori, a i do të jetojt kuj ka marë këtë para. Ka më vjena burku, a i duhet apo kriminel. Dhe tani, a i nuk duhet të preshtot nga vetingu dhe në prim vita bërbyt filloj punën, a i duhet preshtot nga profesioni, mos i njëtët me ajo, dokumenti i profesioni, gjithtarë të prokuror. Jo, ka të sa qënë preshtuar dhe rinë 10-15 vite. Ata avokatët nuk dimojnë asinë palë, ata më dimojnë gjepin dhe prokurorin e gjukacin. Pra ndaj, këtu nuk vetë me shtetë i shtetë. Ka vajtu në Bursa, Liberisha, Ilirmeta, Elirama, Zatosnano e shumë e shumë të tjerë. Okay. Tani Berisha e shkollu 56 herë në gjukatës së parëqit të t'jap edhe e ato, si t'jap që ka i për të për... Dekord, mirë. Pra ndaj, nuk betë me shteti, unë e kam bledhu mendjen. Po, okay. Ka i kur ka shkuar jashtë shtetit, të vinë Sirianës dhe të dirama të ashtje, që do vinë se ka punë Shqipëri, po nuk ka kush punoj.
Faleminderit. Okej, okay, dakord, falenderoj telefonatën. Spiro Stefan Vurmo shkruan lidhje me temën e ditës. Ata që ka të ndisën drejtësinë e 27 vjetë, thot resh në këtë drejtëgje, nuk besoj se do të bëjnë reformë sinqertë. Sepse kjo reformë, thot, po tjetë reale, duhet të parë të nxjerrë fajtorët, thot, do më thëmë të shkojnë në burg ata që ka të ndisën drejtësinë në këtë gjendje. Thjesht fare, thot, nuk bëjnë reformë reale, sepse rezikojnë vetë vetën. Kuptohet, thot, reforma në drejtësi mund të bëjë nga një klasë politike e reformuar dhe jo nga këta hajna dhe matrapaz. Mustaf Mustafaj komenton, pa mbaruar, thot, luftë e tretë botërore në Shqipëri, pozit, opozit, nuk ka reform në drejtësi. Liliana Dorishta komenton, në mëngjesande, po besoj, thot, besoj shumë të reforma në drejtësi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesande. Për shëndetje, cili është opinioni juaj? Vande. Urdo. Po i shikojmë to amnisti, këtu amnisti, këtu presidentin dhe këtu ministrin, pëse nuk në bëndë dhe i neve në amnisti për këto afrofetet dritëm, se po pakujmë tre herë dritëm në muaj. Po pse tre herë në muaj? Po afrofe përse ne nuk ishim sahabe në të kohë, nuk ne i furë sahabe dhe ne i vishë në afrofe, edhe neve nuk për në bëndë një i... Një ullje ma ose në i falim, se në i falim e këtoj. Ke bërë, ju e një bërë një loj kontrate që pagoni nga pak muaj për muaj. Një e bërë kontratën e kontratën e bërë, kështë bërë më kopër, nuk bishin sa hapë të taj. E, kuptoj. Një e 5 muaj e familje. E, amnistia në fund vitit është vetëm për të dënuarit. Këtë që në shtë të temë. A, po mi bërë vota këtë e, jo e di, po ashtë jaj nga tare, se këta i provum në se të kushin da. Sepse, Shqipëria ka nevojë për një kryeministër të ri, si tamam si Gregore, që të ecë përpara se vetëm vetëm vend në mbrojtje. Vetëm vend në mbrojtje po shohim gjë të mirë, prish, katro, diç, vritu theru vetëm to. Se sot e jore, zotni, filan vend u mohu ka që këta grurë. Okej. Okay. Mirë, të përshëndes. Përshëndetje. Të falenderoj telefonatën, të uroj një muaj të mbarë, vjonit bëni pjesë e programit, kemi ende minuta në dispozicion për ndarë mendimet së bashku, urdhëroni. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje. Nga Fieri Mari. Ju dëgjoj. Sa për temën, Oandi? Po. Kjo tema, po me erdhen, do më thënë, kjo drejtësia jonë. U vu... kjo ata marku gjoja e përkoshme dhe po rria të janë po e mbushi vitin. E përkoshme ne në ajsa kuptojmë është një javë, dy javë, një muaj, dy muaj. Edhe sa më shumë po rri kjo në krye të gjykatave më kejtë po jetë në vendi o andi. I bënd petecion ata të unazë të re, ajo nuk ka kryera si përgjigje. Ta ndjeshmëri mene ajo, lere postin, mene në ratë parë, ka ndjeshmëri ajo. Po? Ne, drejt, ne nuk kemi besim, se ata vetëm postin e thjesht të zbatojë drejtësia. Okay. Zbatojë për të mundin. Dakord, mirë. Gjitha ne largohemi nga vendi, do më thënë... Okej, okay, të falenderoj, mirë më njësi. Mëngjesi. Po, përshëndetje, cili është mendimi juaj? Përshëndetje, jam nga Mallakastra. Po, të dëgjoj, kënaqësi. Po, në dëgjova rezimin e ministres së arsimit në datën 23. Po, ha, çfarë të ka bërë shtypje që do të flasësh akoma për këtë? Për shkollat kemi mbyllur, thosh, është transporti, mundsua transporti falas. Po? Nësa nuk është e vërtet akshu. Po cila është... Po paguajnë prindrit e nxënësve. Paguajnë prindrit për transportin e fëmijëve? Po paguajnë të ajo sa që... Fatëm sa akshu sa, po umësua transporti falja sa. Eshtë e pa vërtet, eshtë mashtruse, qoqeveri eshtë mashtruse. Në një qëfar ndodhë, nuk e di, fëmije tua e bëjnë shkollën largë zonës si ju banoni dhe pagoni veta, si shkojnë shkollë? Ne, shkolla është gati 7 km largë, po? Muaj në parë një muaj e gjysëm, ka ndaj një fëmi zere se pa shkollë, se orë të para nuk i kapë një ndodhë, vitin i mirë një rasintarët. Po tani është reguluar në një gjë, po? Ta reguluar, ja, u reguluar, po pagojnë prindrit
transportin. 400 i paguajnë arsimi, edhe të tjerët i paguajnë prindrit. E kuptova, e kuptova. Okej. Okay. Mirë të kuptova me qartë. Falenderoj për transportin e fëmijëve për në shkollë, që 7 km larg, paguajnë gjysma prindrit, gjysma mos gaboj drejtori i arsimit. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Si u gëdhit më tash pas feste. O mirë, ne këtu në punë kemi qënë, njësoj kemi pasur. Mirë, mirë, jo, për ata, për ju këtë që janë në punë, për ata si s'kanë kënë në punë, nërë ka dalë pija halëmëre. Po, su ka dalë akoma, mësë si kanë baruar pushimet, kanë 5 ditë atë. Po, ju të gjoj. Me thonë drejten për temin që keni ju, unë shpreh me keqarje, se drejtsin Shqipni asë nuk ka për të pasë. Po pse? Tani kjo reforma ne themi që do të na bëj drejtësi, po. Po të bëj pse? Deri sa të jetë ish komunista të degeneruar partisë punë. Po më vjen se shikoj reformën të konvertuar në socialistën demokrat. Kanë krijuar një piramid hajnësh. E vodhen ekonominë shqiptare tamam ata si ata ujqit kur kapin në jëgërsi dhe turën ta në hanë ta. Hajnat fillojnë që nga dëzhurni i komitetit i bashkis e marën të presidenti. Ose fillojnë të presidenti e bjen të bashkia. E shpe keqarjen se në këtë hajni ose në këtë grabitje marën pjesë, ta shtu qujtën kuadrat partisë punës. Ha? Si nga majta, si nga djatha. Ore, po ne zonë frymen mërë. Edhe në këta hajdut, është prefekti, është prokurori, është gjykatësi. Nuk ke ku të shkoj shmuën kua, mërdi vesh jo jo. Ju të nduket nuk mërdi vesh. Athena, po marë si shemull, e gabiti shiku Ramzi Hoxhën. E gabiti shiku, e mytën këtu në vajim, edhe humi pa nëmë pa një shën, si të shteken në i pulë za tjenë bregdetit të kur ta kishtë marrë në i shën. Edhe dihet se kush e ka marrë, dihet se me turë dhe në kuja marrë, të gjitha dihen, por familja kërkën edhe pushtetarët drejtojnë. Okay. Po këtu vidhet me ligjë mërë vlaj, dashtu, vidhet me ligjë. Si është e monon, si një deputet, ose një barikat deputesh, nuk marrin pjesë në parlament për 6 muaj, edhe marrin rrugën. Po kjo vidhja shqeqareve, e vidhin poplin mërë. Kurse një pensionistit japin 150.000 lek, ata vjedhin, bile marrin edhe urdha shërbimje, marrin naftën e, qas marrin ata. Po këj vend ka marrë fund mërë vla, ka marrë fund dhe sa janë, ish komunista dhe degenerurë, si nga djasta me Salimir ishën krye, si nga majta me diramen, e me kupoj lirëmeten, na kena marrë fund mërë. Okay. E shizni mërë, këni manë një gazetarë. E shini se gjithrinia më do me ikë. Mirë, të lumen që... Se nuk mund t'i përbalojnë, të hajnë më, për të hajnë kriminele, se hajnë një kriminele. Zotrit, flasën t'i kushtjetër. Pa një minut, në kanë banë klubin dërë të palatit. Jam anë kue, të prefektit, të prekorojit, të të mune. Po. E le, aty o klubi, nuk ka me të rrugë tjetër veç me lypë, me blenë, diku një automatik e mja shkërdhët plut në atë tyne me i vra. Se drejtësia nuk veprën, bile këta hajna, këta kriminela, shihen me simpati nga pushteti, shihet me simpati nga prefekti, nga gjykatësi, nga prokurori, dalin me në mëthonë, në shesin edhe përdhë rrugës, e në detyrojnë me shkuën e shtërëmë. Okej, okay, mirë. Po, jo më në kjerë jo. Po, se s'mund të flasin pa funësisht tani, jemi gati drejtë fundit. Mirë mëgjasi. Përshëndetje. Alo? Përshëndetje, urdhëroni për reformën drejtësi flasim. Vjonit besoni jemi dhe reformën drejtësi. Shëndetet mirë, kesh gjithmonë. Urdo? Shëndetet mirë, kesh gjithmonë. Të falenderoj, edhe unë të rojt një dëgjoj dhe një muajt mbarë. Ju dëgjoj. Dëgjoj si është punë e drejtësisë. Drejtësia ke neve
deri tani është e vdekur. Po? Pse? Qërën njerëzit, grabisin toka, grabisin troje, që nuk bëjnë? 99 të zezat, edhe më në fund kërkojnë dhe legalizim. Sot e kësaj dite, kanë filluar të zënë edhe kodrat, të shtetëzojnë kodrat, po? Edhe të bëjnë shpin majtë kodrës, edhe të bëjnë legalizimin nga ana e këtyre zotrive të LSI-s. Po? Hes më tutje, qarë drejtësi do kërkosh? Shkon bashkin nuk të pranon njeri me qaj të halin. Shkon ministri nuk të pranon, edhe thot ne nuk e kemi këtë. Po? Problem. Shkon më tutje në krye ministri, hes me telefon thot, shikoje për Shqiprin që duam sot. Qarë do të bëhet? Populli ka rënë halle. Qërën tani deputetet në papikën e turpit, që ndrojnë 6 muaj jashtë parlamentit, edhe marin nga 2 milion e gjusën, 3 milion si mas asaj me shjallë që kanë. E këtë është të fati, 6 mujor është të fati. Dë gjotë tani, po të marish vetëm një telefon që paguan shteti me fjallë për telefonin, 170.000 lek në muaj. Po të marish naftën tani do 400.000 lek naftë në muaj. Për këta deputet, ku janë këta deputet, ne nuk i njojnë fare, ku janë? Nuk takojnë me popullin fare, nuk du me ditë se ka njëri të gjalla po jo. Okej, okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën, ne nuk jemi në ko për sot, kemë rritur në fund, ju pyetëm avionit besoni të reforma ndrejtësi, do shtë në dy aspekt, avionit besoni se reforma ndrejtësi do të pastrojë sistemi dhe në pas drejtësia e re do të ndërshkoj krimin, korupcionin, pëse jo edhe në nivele të larta, në zyrtar të larta, apo dhe politikan të rëndësishëm. Morëm opinionet dhe mendimet e qytetarve, ndajme këtu së bashku, shkëpullemi për pak sekund reklama, mosur lërgoni, vionin dishin dhe njërtiru së gazetave për ata që humën urte partë mëgjesit, bashkë më rëta kofshim, vionin qëndroni me report televizion.